Sekretari përgjithshëm i shërbimit të jashtëm të BE, Stefano Sanino, ka dërguar vendeve anëtare listat me emrat e rinj të ambasadorëve dhe të dërguarve të posaçëm, caktuar së fundmi nga kryediplomati Jose Borrell, si pjesë e rotacionit vjetor të përfaqësuesve diplomatik të bllokut evropian në botë. Sipas Radios Europa e Lirë, në listë vjet re një ndryshim i madh në postët e ambasadorëve dhe të dërguarve në Ballkanin Perëndimor. Ndërsa ajo që tashmë dihet është fakti që i dërguari posaçëm i dialogut mes Kosovës dhe Serbisë Miroslav Lajçak është emëruar ambasadori BE-s në Zvicër. Emri pasardhësit të tij në ndërmjetësimin e dialogut ende nuk dihet. Me gjasë zëvendësuesi Lajçak do të caktohet gjatë verës. Ndërkaq, në vend të Tomas Unjok në postin e shefit të zyrës së BE-s në Kosovë, që luan edhe rolin e përfaqësuesit të posaçëm të BE-s, shkon ambasadori i Estonisë, Avi Ora. Diplomati italian Luigi Soreka është emëruar shefi delegacionit të BE-s në Sarajevë, edhe ky me statusin e përfaqësuesit të posaçëm të BE-s. Gjatë karrierës së tij diplomatike, Soreka ka shërbyer edhe si ambasador i Bashkimit Evropian në Shqipëri. Në Sarajevë, Soreka zëvendëson Johan Sadler, i cili është emëruar ambasadori i BE-s në Malin e Zi. Si ambasador në Maqedoninë e Veriut, kryediplomati evropian Jose Borrell ka caktuar diplomatin grek Mikalis Rokas, i cili deri tani ka shërbyer si ambasadori i BE-s në Meksik.